Bilanci i krimeve në një muaj paraqitet i rënduar me vrasje dhe atentate të shumta. Nga data 30 tetor deri në 30 nëntor janë shënuar 7 viktima, 6 prej të cilëve të vrarë në atentate dhe një tjetër në konflikt me thika midis të miturish në shkollë. Një muaj më parë në 30 tetor në Dobraq të Shkodrës u vran 4 persona gjatë një sulmi me breshëri plumbash. Persona ende të pa identifikuar qëlluan në drejtim të automjetit që lëviste vëllai Ibrahim Licit, Hamza Lici, si dhe Arlind Bushati, të cilët humbën jetën. Bashkë me tom, viktim beten edhe 2 persona të pafajshëm, Flutura dhe Bashkim Basha, të cilët po kalonin rastësisht në vendin e atentatit. Deri tani policia nuk ka zbardhur ngjarjen dhe nuk ka asnjë person të arrestuar për këtë vrasje të katërfisht. Hetimet janë përqendruar në pistën e hakmarrjes për shkak të konflikteve që fisi Lici ka me fisin Bajri në Shkodër. 2 javë më pas, në 13 tetor, vritet me armë pranë pallatit të tij në afërsi të Fakultetit Ekonomik biznesmeni Eduard Reçi. Policia arriti të zbardhë ngjarjen dhe motivin e vrasjes duke vënë në pranga vëllezërit Florian dhe Shkëlqim Duka, ky i fundit oficer policie në komisariatin nr. 2. Shkak për këtë konflikt, sipas policisë është bërë mosmarrveshja që biznesmeni kishte me 2 vëllezërit për të kryer një ndërtim, punë e cila nuk kishte marrë dakordsinë e autorëve të vrasjes. 5 ditë më pas, pas vrasjes së Eduard Reçit, vritet gjatë një sherri me thika 14 vjeçari M.C. dhe plagoset shoku i tij me iniciale L.M. Për këtë krim, u arrestua bashkëmoshatari i tyre, shtetasi M.P., por ende nuk kemi një zbardhje të plotë të dinamikës së ngjarjes dhe personave të tjerë të përfshirë në konflikt. Ndërkohë, në 19 tetor ekzekutohet me 5 plumba Klajdi Prendi, gjatë momenti që doli nga një bar kafe dhe ju drejtua automjetit të tij. Edhe për këtë atentat, nuk kemi asnjë person të arrestuar, ndërsa hetimet janë përqendruar në pistën e mosmarrveshjeve që Prendi kishte me persona të tjerë dhe borxhet që mund të kishte. Klajdi Prendi, 28 vjeç, është djali Fran Prendit, ish gjyqtari të krimeve të rënda.